Spak dhe policia shtetit goditë një grup të strukturuar kriminal dhe dërguan prapahe kurave, ishtë drejtorin e forcës së posaqme operacionale Ortion Bistri, biznesmenin Pëllum Gjoka, drejtuosin e prokurorisë të kukësi Gjevahi Lita dhe i shefin e krimit të organizuar në policinë e Shkodrës, Ardit Hasan Bega, si dhe disa antartë të fisit bajrit apo lidhet të tyre, për bosin e kumarit Ervis Martinaj, ishtë dukur pa gjurëm prej gushtit vitit kaluar, spak firmosi një urdër të ri arresti me akuzun për përfshire në vrasje. Mega aksioni u zhvillua në disa qytete të vendit, si Tiran, Shkoder e Kukës, ku u bën arestimet në ndërsa janë ushtruar kontrole në dhjetra banesa e bazat e antarve të grupit kriminal, ku u sekuestruan armë, paruke e maska, që përdoreshin për atentatet mafioze. Ervis Martine si pas pak implikohet bashkë me biznesmeni Pëllum Gjoka, shoferin e këti të fundit Edmond Preka dhe Behar Bajrin në vrasjen e gjindojit Boricit në 2020 në vaun e dejes, episod ku rezulton i përfshirë dhe ish prokurori shkodrës Gjevahir Lita. Ervis Martina i dyshojt edhe për sigurim të kushteve për të kryer vrasjen në dëm të shtetasit kleant Musa Beliu, i cili më herët gjatë një debati kishte e qëlluar me armë në këmë biznesmenin Pëllum Gjoka. Elion Hato, krahu i djathi Martinajt, i cili është shpalur në kërkim dyshohet për vrasje me paramendim të mbetur në tentativ në dëm të taulant pepës. Edhe në këtë episod, dyshohet i jetë korruptuar prokurori Lita, i cili kam pjullur dosjen. Asmer Bilali lidhje ngushte bajrave, dhe Ardit Hasanbega Bega ishtë zyrtari policis në Shkoder, dyshohen për kryim të kushteve për të vrarë Dorian Dulin dhe Ibrahim Licin, kjo i fundit kundështari përbetuar i bajrave. Në list për të vrarë ishte edhe Gen Stafili, vëllaj i të dënuarit me burgim të përjetëshëm Admir Tafili. Olcion Bistri ishtë drejtori forcave operacionale, i larguar nga kjo pozicion pak ditë më parë, dyshohet se shpërdoroj dhe tyrën, vendzori aktet sekrete në lidhje me këto njarje kriminale, si pas spaka i ka informuar grupet kriminale për jetime që po kryeshin dajtyre. Deri më tani, policia dhe spak nuk ka një reagim zurtar në lidhje me këtë mega operacion,